momente nga dhimbjet e lindjes kapja Mirko nga flokët dhe bërtisja me të madhe dhe thoja mi hiq, ndërsa ata vazhdojnë nga të tmerruar. Vazhdoni, shikoni të tmerruar një grua shtatzan që bërtiste kapte bashkëshortin nga flokët. Dhe derisa pastaj do ishte spitali apo ti? Po i, nuk nuk e di se unë kam qenë në dhimbje shumë të nuk kam qenë tjetër dynja. A kanë qenë, ndoshta edhe s'kanë ekzistuar? Jo, jo, Pa nga dhimbja. Jo, jo, kanë qenë tre dhe ishin edhe të maskuar kështu si Los Reyes, edhe pastaj pas në ato momente nuk arrita dot, domethënë, të lindja dhe vajzës ju dobësuan pak ato rrahjet e zemrës, aty fillova të shqetësohesha. Dhe në orën 8:30 të mëngjesit, pastaj bëra lindjen natyrale dhe erdhi një dërkuc i vogël 4 kilsh. Anushi edhe ky ka qenë momenti më i bukur që mora atë mrekullinë në duar. Kështu.